Abdullah Tafa, shkrimtar, eseist, studiues i etnologjisë, historian dhe kritikanti, ligjërues brenda dhe jashtë vendit, në simpozium ndërkombëtar mbi personalitetet të shquara dhe dukuritë ndryshme të artit modern e postmodern, është lindur në qytetin e Kavajës më 27 korrik të vitit 1947, gjatë viteve të studimeve në Fakultetin e Filologjisë së Universitetit të Tiranës, në të cilin është diplomuar me vlerësimin maksimal, njëkohësisht ka drejtuar gazetën Studenti, në cilësinë e zëvendës kur e redaktorit. Ka botuar shumë vepra me tematikë nga meridianet e letërsisë, të artit shqiptar, të eurokulturologjisë, të euroartit dhe natyrisht të krimtarisë mirëfit letrare, mbi veprën e piktorit të shquar Ibrahim Kodra, Mustafa Krantja e të tjerë. Përveç të tjera, ka mbajtur postin e drejtorit të Muzeut Etnografik të Kavajës. Medalja më e lartë ndërkombëtare për poetin dhe studiuesin shqiptar Abdullah Tafa në sallonin e 35 të konkursit ndërkombëtar të Akademisë Europiane të Arteve, i zhvilluar në Gem Blu pranë Bruxellit, në datat 21 deri më 29 maj të vitit 2005. Në këtë sallon të përvitshëm, që zakonisht emërtohet me metaforën e festës europiane të artit, morën pjesë mbi 250 shkrimtarë dhe artistë nga Belgjika, Austria, Spanja, Franca, Shqipëria, Luksemburgu, Armenia, Kosova, Maroku, Serbia, Malizi, Portugalia, Zvicra e të tjerë. Në atlasin e konkurimeve përfaqësoheshin pothuajse të gjitha zhanret e nënzhanret letrare, si edhe piktura, skulptura, grafika, gravura, fotografia artistike, qeramika dhe shumë çka tjetër nga mozaiku zhanror i arteve figurative. Abdullah Tafës, antari Akademisë Europiane të Arteve, i ftuar për të dytën herë radhasi në këtë ballafaqim të gjerë të krimtarisë europiane, ju akordua medalja ndërkombëtare e Vermejit. Në sallonin e 35 të konkursit ndërkombëtar, ndryshe nga vitet më parë, kur juria e nderoi me medaljen e artë nivelit kombëtar, medalja e sallonit të këtij viti, më e larta në skedën e hierarkisë së medaljeve të Akademisë Europiane të Arteve, e kuotëzon poezinë dhe estetikën e Abdullah Tafës në zonën më elitare të vlerësimit artistik ndërkombëtar. Poezitë dhe eseja mbi fenomenologjinë moderne e postmoderne në art janë përkthyer në gjuhën fronge nga profesori Lia Lëngu dhe janë botuar nga shtëpia e librit Ombra GVG në Tiranë. Gjithashtu Abdullah Tafa është nderuar me titullin e nderit Nain Frashëri më datë 8 shkurt të vitit 1989 me motivacionin për organizimin e mirë të punës kulturore, për ndihmën e dhënë në zbulimin e vlerave folklorike të zonës dhe për përgatitjen e grupit qendror për festivalin folklorik kombëtar në Gjirokastër. Të nderuar televizikues, mirë mbrëma. Është kënaqësi të rikthehemi sërish me emisionin Dyran në ekranin e televizionit Adrianet. Ashtu siç bëjmë gjithmonë në fakt, duke sjell personazhe të ndryshme, profile njerëzish të cilët kanë kontribuar në fusha të caktuara të jetës, të artit, kulturës, të sportit, të arsimit, të inxhinierisë, të mjekësisë dhe jo vetëm në shumë fusha të tjera. Ashtu do të bëjmë edhe mbrëmjen e sotme. Do të flasim për një personazh i cili ka një jehon në fakt shumë të madhe pavarësisht se pak flitet për të. Ai quhet Abdullah Tafa. Fatkeqësisht është ndarë nga jeta më një korrik të këtij viti dhe do të flasim në lidhje me historinë e jetës së tij dhe të veprave të tij. Abdullah Tafa ka qenë një shkrimtar, një studiues, një eseist, një historian, një njohës i mirë i kulturës gjeneraliste. Ndaj për të folur për të, në studio kemi të ftuar zotin Halit Shamata, shkrimtar, gjithashtu edhe mik i Abdullahit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Halit. Faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kemi në studio. I pranishëm ne në studio për të zhvilluar këtë bisedë është edhe i biri i Abdullahit, Andet Tafa. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Andet. Mirëmbrëma. Kënaqësit ju kemi në studio. Gjithashtu edhe miku i ngushtit të tij tjetër, Shkëlqi Meçaj, piktor i mirënjohur. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Kënaqësit ju kemi në studio. Është në fakt në traditën e emisionit tonë që për t'u njohur pak me personazhin, ne të bëjmë një kronologji pak a shumë të jetës atij. Kush ishte Abdullah Tafa? Atëherë, meqense keni një traditë goxhat mirë, do ta thuaj pak sa traditë. Patjetër. Fillimisht, nëse më lejoni, ne jemi këtu në një homazh. Do doje që homazhi në këtë studio televizive, në këtë bisedë midis nesh, të mos ishte një homazh postmortem. Do doja të ishte fillimi i debatit gjallë. Që Abdullah Tafa la jo vetëm në rajonin e Kavajës, jo vetëm në rajonet të ndryshme të Shqipërisë, jo vetëm në planin kombëtar edhe atë europian. Do doja që bashkë me djalin
andedin që përpijem mos e këtej, se më duke se ku kam Abdullahin këtu, erën, hien, të nisim një debat gjallë për njeriu që shkëlqen me praninë e tij midis miqve, shokve, atyre që kanë dashur, atyre që kanë lexuar e që janë një numër i konsiderueshëm brenda dhe jashtë. E dyta, për fatin tim të mirë dhe të keq, është hera parë që në një komunikim publik marr pjesë në një homazh të kësaj natyre. Para 4 muajsh, vëllai i tij Nexhati më njoftoi në telefon, më tha: Abdullah, s'është më. Kjo është vetëm fjalë që di unë e që lidhet me vdekjen e tij. Por në një farë mënyre ne miqve, shokve, njerëzve që e duan, domethënë, artin e tij, një pjesë jona ka vdekur bashkë me të. Ta themi realisht. Por një pjesë e vllajt është fizikisht e gjallë, jo në të familjarët, po të ne që kemi zërin, kemi kujtimet, kemi letrat, kemi gjithçka që mund kesh që njëri tjetë i përshfaqur me gjithë gjallesën e tij, me gjithë vitalitetin e tij, siç ishte. Abdullah Tafa vjen nga një familje qytetare Kavajës, e cila ka një kontribut të radhës parë, jo vetëm Kavaj, po edhe më gjërë, si familje, për kontributin në fushën e sportit. Babai i Abdullahit, Shigjuri Tafa ose Qyshner Jagu, ka qenë një ndër sportistët e shquar besës në bitet 50. Abdullahi, Nexhati, Gzimi, pra është një familje me kontribut në kulturën shqiptare, po rasti Abdullahit për më gjërë, për më tepër. Ai ka mbaruar shkollën e mesme pedagogjike në Elbasan, me rezultate të shkëlqyera, ku pati kontakt me një nga trevat kulturore, arsimore, arkeologjike, siç është Elbasani, dhe nga Elbasani ka ardhur njëri me dije universitare. Ka punuar disa kohë në fshatrat e Kavajës, si mësues fillore. Unë kam pas rast të shkoj në mjekorë mësimi, dhe më thëmë nuk. Është e një da gjë, si shka bërë në akademinë, le themi, europiane, i njëri stil, i njëta mënyrë. Ka punuar disa ko, po Abdullahi kishte mendonte që i ka një mangët. Ka arsimin, sepse si mas ti arsimi, ti jep sistemin. Sa do gjithë marsh në mënyrë autodidakte, arsimi ti jep sistemin. Dhe mendoj, në një, si thush, në fali me një mirë kuptim dhe familjare, dhe përshka kushte familjare ekonomike, dhe më thëmë, te e vështira, mendoj që të ndjekë në universitetin. A ishte pak më i masë e unë, por rasti e soli, që në bas disa vitesh, po them, mas gjash vitesh njoftin ka vaj, të dy, me një shtator të vitit 1973, kemi njitur një tren, dhe kemi shkuar Tiranë, kemi bërë studime. Abdullahi u shqua me herë në rrethet letrare, studentore, po dhe Tiranës, dhe mbas pak kohësh, ai ka qenë zëvëndës kërëdaktor i gazetë studenti, i dhajë saj gazete, pami një gazete, moderne, pami një gazete e cila kultivonte, po them, promovonte njërës talentuar, edhe po them që nivelli i saj si gazetë kulturore, akoma, po të marrësh numra, akoma dhe sot, është i pari që. Numrat, këto okeljat, rubrikat, a i punon të vetë, më thëmë. Kemë mbaruar studimet në vitin 77, dhe për mjaftë koincidenca të rastishme, të dy, jemi caktuar në rrethin e Tropojës. Në një nga zona më thella të Tropojës, është Shkallina Liga e Mërturit, e cila vetëm në vitin 2011, 2012, ka një rrugë që shkon atje. Që është nërtuar në kovitet e fundit e temi? 2012, ka një rrugë që shkon atje, unë kam qenë. Ishte një nga zonat më të tëlla, primitive.
ishte një përpjekje e madhe për mbijetesë, sepse I vetmi mjet që I përdoresh për shkuar ishte këmbët. Pra mjeti më I thjesht I komunikimit njerëzor që është vetë njeriu. Unë me të ndrejtën kam pa të Abdullaj në rrethanat vështira kam pa një njeri me kuraje shumë madhe, me guxim shumë madh. I pafyshëm, e çuditshme. Pastaj ku bindën fush, bësh I qetë, bësh pak sa melankolik I ndjeshëm. Po unë kam parë Abdullaj në Tropoj ku askush nuk mund ta imagjinonte se si mund të mbijetoje. Natyrisht kemi pas mbështetjen e njerëzve të mirë, e figurave të rëndësishme të kulturës, siç janë piktori Nazmi Hoxha, poeti Ndos Papleka, dhe studiusi njëkohësisht, e tjerë, s'po të dy janë më të rëndësishme. Pastaj, Abdullaj nga viti 79 kujtoj që është fejuar me Sadie Ferizin, dhe në vitin 80 është këtyr në Kavaj. Unë jam këtyr një vit bëvon. Ka qëndruar një vit pa punë, a I imagjinon. Edhe më në fund, dikush interesuar në një vatër kulture në pjesën e Helmasit, që është në pjesën veriore të Kavajës, kuptime të Tiranën, ka punuar shumë vite, deri në vitin 90, kur bashkë me familjen, iku nga Shqipëria. Iku sepse ishte koha ikjeve, po iku dhe për jashtë tjetër madhore. Sepse kishte rënë në kontakte, në lidhje, me mjeshtrin e madh Ibrahim Kodra. Piktorin e shquar. Piktorin e shquar, Ibrahim Kodra. Ka marrë kontakte, rezultati I kësaj njoftje është libri Kodra një univers, I cili është një intervist. Po në fakt, e vërtet dhe libri të është, sigur se çdo libër tjetër është një auto-intervist. Ka marrë ide dhe Kodrës dhe ka bërë. Unë me kam takuar Kodrën vitën më vonë në një takim kafe diku në zonën bregdetare të Kavajës dhe vazhdimisht thoshte profesor Tafa, profesor Tafa, në mënyrën më të natyrshme. Pas kësaj, pas disa viteve në Zvicër, në Zyri, apo jo, kryesisht në Zyri, në vitin 93 shtyr në Kavaj dhe ka punuar si drejtor I muzeut etnografik deri sa doli në pension para 2 vitesh. I dha pamje atij muzeu, ishte një muzealist I përsosur, e ngriti nivele kombëtare. Kjo është pak a shumë kronologjia, nuk e di, domethënë, mund të jetë një detaj I parëndësishëm e jetës së Abdullajit. Po. Po. Ndërkohë, zoti I shkëlqim, ju si e keni njohur Abdullajin? Tani, ndryshe nga të ftuarit, unë kam ndërtuar raporte paksa të veçanta. Rastësia nëpërmjet miqve tanë përbashkët në bëri që të takoheshim. Dhe që në kontaktin e parë, Abdullaj, më befasoj me faktin që më tha ne bashkë do të bashkëpunojmë. Dhe unë nuk asë njifja, nuk e dija se ç'ishte. Dhe të thot dikush që s'nje, dhe që s'ka si kontakt, fito të bashkëpunojmë më të ronditi dhe në një farë mënyre fillova të kuptoj se me ke kisha të bëja duke pyetur apo duke marrë kontakte nga miqtë e mi të cilët e njihnin. Dhe që para më shumë se 5 vjetësh, kontakte me Dullin, si që thrisim të gjithë në miqtë e ti, u shtuan dhe në nivellet e tila sa bashkëpunimi jonë mori një përmas që ndryshe I e qonte një model I ri I bashkëpunimit midis kritikut dhe studiusit dhe artistit. Unë ruaj kujtimet më të mira, më të shkëlqyera në marrëdhëniet me të. Jam shumë I njohës atij personazhi, atij personaliteti, asaj figure të madhe kombëtare që në njërën prej medjave, apo si mund të them në faqet online të gazetave, pas humbjes së jetës së Abdullajit, dikush kishte shkruar që u nda nga jeta njëri prej personaliteteve më të mëdhaja të letërsisë kombëtare. Dhe kjo gjë më bëri që të them që vërtet Abdullaj Tafa, prajsa unë e njoha, përfaqësonte jo vetëm letërsinë,
artët pamore, por dhe një diagram të gjerë, njohurish dhe dijesh, të cilat ai i ka lënë të shkruajtura në ndërshkrimet e veta, por edhe në komunikimet që kishe midis artistëve, intelektualëve dhe njerëzve të ndryshëm, që ai pati mundësi të takonte apo të komunikonte me ta. Po, po. Ndërkohë, Antet, si djali i Abdullajit, marrëdhënia Ate Bir dihet ngushtësisht se si mund të shkojë përgjatë viteve të jetës. Në një specifik të veçantë në këtë marrëdhënie që keni pasur, çfarë mund të veçojmë? Marrëdhënia midis meja dhe babit ka qenë një marrëdhënie gjithmonë tepër e veçantë. Babi asnjëherë se sa trazot Abdullaj, asnjëherë nuk e kishte në dëshirë të tij që të sillej autodidakt ose siç e kanë shumë prindër që marrëdhënia atë birë duhet të jetë e ndryshme, po ai ishte më shumë një mik se sa një babat, pa unë pak më ai sa po shikoj një babat i pikë shqiptar. Ne kemi pasur një shoqëri shumë të ngushtë dhe ka qenë një marrëdhënie gjithmonë më shumë si një shok i ngushtë, si midis shokëve të ngushtë, se sa një marrëdhënie baba dhe birë. Po. Madje edhe ndeshjet e futbollit gjithmonë shihnim, ndiqnim bashkë dhe u bëra 33 vjeç dhe nuk mbaj mend të kem pa një ndeshje me shoqërinë. Sepse me babin ishin gjithmonë shumë të veçanta. Dhe gjahalitë dhe dhe shkëllqimi janë miqë shumë të mirë, janë kanë qenë vë do tjenë, miqë shumë të mirë të babit, dhe e njohin atë nga anga profesionale. Por babaj ka pasur shumë habiqme një djeni shumë të malë dhe për në fushat të tjera që janë shumë të habiqme. Po. Si që mund tjetë edhe informatika, që unë jam informaticien dhe shpesheru habise se si aja rinde të logikonte konceptet të tila dhe mos të kesi duar kur informatik. Po. Ose për sporting që ishte, kishë njëri shumë... Ka qenë një njohës i gjithanë shumë, shumë po thuaj se të gjitha fushave dhe aspekteve të dijes dhe të jetës po ashtu. Po, dhe më shumë se sa një baba ka qenë shoku i me ngushtë. Shumë e bukur, po. Zotë Jarit, kush është vepra që kalon pas Abdullah Tafa? Do thëmë, kjo është pytje që duhet bërë, po që nuk ka përgjigje kaq fjeshtë. Ka një vepër e cila është e botuar. Janë tre librat. E botuar jo nga Abdullah Tafa. Duhet dini që Abdullah Tafa kishte një problem, një ndrojtje, një... Hezitim, ndoshta? Jo, kishte një problem me botimin. Ai shprehu që në vitin 75 nuk do të botoj më. Shumë veta dhe unë kam marrë që sa kohë që se ekziston liria, apo jo, se ekziston shprehje lirë, idetë lira, konceptet lira, estetike, edhe kjo është gjë normale. Një pjesë e madhe autorësh kanë qëndruar deri në vitin 90. Abdullaj ma ka njektuar këtë, edhe unë librin e parë kam botuar vitin 90. Ma ka njektuar iden që të mos botoj. Por unë them që çështja e mungesës lirisë shprehjes ishte njëra gjë. Ishte për gjithë. Abdullaj ka gjë të veçantë, më thënë. Ka jo të veçantë, ka një veçantësi, po përdor fjalën e tij, veçantësi, që mendonte që libri që botohet, mbetet, defektet e tij janë problematikë. Vazhdimisht më thonte Mojsiu. Thonte Mojsiu ishte një aktor i madh i teatrit. Kur filloi të luajë kinema, e pa veten keq, tha, "Ky është Mojsiu?" tha, "Zbën." Edhe hoqi dorë nga arti. Mendonte që vepra që linte, qëndronte. Unë fakt kam qenë, unë dhe pjesë e miqve kemi pasur mendim ndryshe. Botohet një vepër, ka probleme, po është një vepër, bëhen korrigjimet, edhe në një farë mënyrë lehtësia është një cikël eksperimental me veten. Në fund të fundit autori një vepër shkruan në tërsinë e veprave. E kishte një problem goxhat të madh, ishte një
për vepra botuara, do të thënë, ka ese lirime në radio, në Akademinë e Arteve, po sikur se Sokrati, që nuk i shkoj vepra e ti, po i tha me gojë, dhe për fat Platoni i mlodhi dhe botoi Sokratin, mendoj që Platoni më i mundshëm për dull tafën duhet jetë poet Dinaz Miroli, i cili ka njoftë më të vjetër dhe ka kështu. Një tillë jam unë, por Platoni në vërtet ndodhet në familjen e andetit, ku janë librat, ku janë veprat, cilat duhet një punë kolosale. Veprat e dull tafës, libri Place de la Concorde, i cili ka 120 poezi nga vitet 60 deri nga vitet 90. Keni të bindur që unë jam dëshmitar që një pjesë e veprave, poezitë më të mira, shkojnë deri te viti 80. Nuk mund të botosh, po kjo është e vërteta. Pastaj miqtë, shokët, ne gjithë bashku bëm të mundur botimin e këtij libri. Ky është një libër që tregon në thelb se kush është Abdullah Tafa. Tregon se kush është Abdullah, po jo thelbin e tij. Unë po e them haptas, do të them, ja kam thënë vetëm Abdullah, në një takim që e pas nga fundi i vitit 2014 me një mik tonin që është nga Kavaja, banon Durrës, me shumë zore mori ai se nuk dilte për çamet. Abdullah nuk i mjaftonte poezia. Ishte një dimension, kishte krijuar një dimension të madh, kishte krijuar një instalacion të madh, nuk i mjaftonte poezia. Po e them që Abdullah nuk i mjaftonte as lehtësia. Qëndronte mbi ta. Kështu që ai ka bërë studime, ka bërë kërkime në fusha jashtëzakonisht të veçanta, të parrahura, sikurse, do e them, ishte njeriu i vetëm në Shqipëri që njifte në mënyrën më të mirë të mundshme kodet, konceptet, manualet e poezisë moderne deri tash, e pikturës moderne deri tash, e diçka më shumë. Abdullah ishte një person që mendonte që thelbi i asaj që përbën njeriu, që janë është tingulli. Edhe libri Mustafa Kandjes është një libër që lidhet me konceptin e tingullit si koncepti bazë i artit, i jetës, i podiu zëri njerëzor diçka e tillë. Pra, unë kam bindjen që ai kulturolog, po edhe më shumë se kaq, ai njeri që posedonte si askush tjetër derim tash, nga njerëzit që kam njohur, dhe nuk do të vinë i dytë, aparaturën, impjantin e analizës si një vepre, si një pikture me të parë, shkonte direkt në thelbin e saj, në mënyrën më të habitshme. Apo jo? Lexon një poezi e të jep të thelbin e saj. Kështu që nëse Fatmiri, shkëlqimin, falni. Tha që kur e takova për herë të parë u bë fasova, unë për herë të parë kam takuar 68-ën. Edhe çdo ditë, dhe çdo herë, derisa diq, kam mbetur i bë fasuar. Ky është problemi. Asnjëherë nuk thonë gjë më gjë. Ne ishim gjithë aty, dilim gjuhët, kishim mundësina, a i gjendë atë që duesh. E në asilë të autor, të panjohur, pitore, është e çuditshme. Kështu që i vepër e ti është një vepër që e kalon kufirin e jetës njerëzore dhe në mbetet gjithve të botojnë veprat e bapotuara. Dikush ka thënë që Abdullah Tafa është një gjeni pa vepra. Dikush e ka thënë. Po në gjatë Tafa ka thënë një gjë, duke perifrazuar një varg të pikës Veriu në librin Place de la Concorde, atëherë mësonin bashkë frëngjisht, edhe në një faqe të frëngjisës ishte Mozhes, Place de la Concorde, sheshi mirë kuptimit. Këtu filloi poezia, këtu filloi libri. Thot, kurkund nuk ndesha në Abdullah Tafa. Po e thot në vitin 2002, kur ishte Abdullah. Pra ishte, të ashtje shumë është tjerë. Të takosh, edhe unë natyrisht nuk kam as fje dyshimi që mund takoj një jetën time i njeri të këti dimensioni, të kse për mase. Po themi fjallë që janë fjallë rutina, nështë duhet fjallë tjera,
si miku im Abdullah. Vështirë, pa mund. Po. Ndërko ka qenë një njohës, një kritik shumë i mirë i artit, zoti Shkëlqim. A frymëzon të Abdullah ndërko? Unë, që është e vërteta, e kam pasur mundësin të takoj Abdullah këto vitet e fundit. Dhe pra sa komunikimi jonë ka qenë jo shumë në largë komunikimet njëri nga tjetëri, por në përmjet asaj që komunikonim, kuptoja shumë mirë se çfarë rrugë dhe që punë të madhe kjo njeri e zakonshëm kishte investuar jo në një apo dy artist, por në shumë prej tyre, jo vetëm shqiptar, por dhe të huaj, jo vetëm në fushën e artit pamorë, por edhe në fushat të tjera, dhe për mua, unë e njifja shumë pak, e njoha shumë, jo për kohën, por mënyrën se si komunikonim së bashku, unë mendoj se komunikimi jonë kishtë të bënde me gjatësin e valve. Në njerëzit jemi të çuditshëm, që mund të takojmë një njeri rastësisht dhe shumë për pak minuta mund të themi po, ne u kuptuam, u kënaqëm sikur kishim një jetë tërë, e njifeshim. E njëjta gjë ndodhte me Abdullah Tafën, në raport me mua, sepse valët tona të komunikimit ishim në të njëjtën linjë. Po. Dhe komunikimi herpasershëm nuk ishte thjesht vetëm në fushën e artit, si një studiues apo si një kritik i rangut botëror, sepse pak veta e njohën nga afër Abdullah Tafën, a i kishe për masat botërore, a i ishte njëriu që lundronte në rrjetet artistike dhe kulturore jo vetëm të Evropës, po dhe të Amerikës, ka qenë prezent në shumë prej evenimenteve ndërkombëtare që zhvilloheshin për artin modern në Amerikë. Unë kam pasur mundësinë të komunikoj me të rreth këtyre ngjarjeve, sepse ai më frymëzonte nëpërmjet ideve të reja dhe më jepte kurajo kur shikonte se çfarë produkti unë sill janë. Jam shumë i lumtur dhe ndjem me fat që ky njeri i madh ndikoi tek ndaja ime dhe më gjeti në një moshë vitale, sepse besoj se jam në kulmet e mia ose jam duke u ngritur dhe ka lënë gjurmët e veta të fuqishme. Ai më formësoi si artist, jo thjesht me idet apo jo thjesht me inkurajimin, por më formësoj në parametrat e një artisti evropian, sepse ai dinte shumë mirë se si të ndërtonte një figurë artistike, të ndërtonte një artist, njifte kodet dhe mënyrën dhe në bashkëpunim të madh me të, por edhe me andetin që e kemi këtu, por edhe me Sadien, edhe me Aikunun, që janë vërtet një familje e nivelit të lartë. Për mua janë elitarë si familje dhe jam mirë njohës dhe të e theme publikisht këtu, sepse më kryon mundësin dhe i kryon letësin Abdullah të komunikonim së bashku. Abdullah Tafa ka ndikuar tek disa prej etapave zhvillimore të krijimtarisë time. Njëra prej tyre ka qenë ndërtimi një faqe interneti i përmasave shumë të admirueshme, e cila është përkthyer në tre gjuhë huaja dhe është një mënyrë e veçantë për një artist në Shqipëri, por jo vetëm. Këtë mund të apohoj dhe andeti që është ai që është marrë me dizenjimin e faqes internetit, por tjetra që besoj është njëra prej atyre thesareve që për mua nuk ka për të shlyer, është përgatitja e librit album Picta Poeticus, të cilën Abdullah e emërtoi dhe e pagëzoi kur ai bëri rolin e drejtuesit artistik, ku përzgjodhi, seleksionoi, koordinoi të gjitha proceset dhe që sot unë kam një pasaport ndërkombëtare e cila është produkt i këtij njeriu të madh. Por nuk marrë me kaq, sepse unë thash që vitet e fundit kanë qenë bashkëpunim shumë intensiv, ai ndoshta gjetet e ku një njeri i cili nuk priste komandën e dytë, e kishte marrë njërë të parën dhe vazhdonte me ritëm dhe ne së bashku kemi formësuar
një aktivitet që zhvilluan në Tiranë në 2012-ën, që kishte të bënte me një jubileum tim, 20 vjet në prezantime kombëtare dhe ndërkombëtare dhe Abdullah ishte regjizori, ishte ideatori, por ishte edhe ai që mori peshën maksimale dhe besoj se në këtë moment edhe me pak modesti duhet të them që Abdullah shprehu që ajo vërtetari e organizuar në Tiranë do të duheshin shumë vite që një artist tjetër të arrinte të bënte një të tillë. Jo për nivelin e veprave të mia, por për mënyrën se si u koordinuan dhe kjo ishte merit e Abdullah Tafës, sepse ai kishte një njohje të gjerë, jo vetëm të artit dhe të organizimit të tij në Shqipëri, por në Evropë dhe në Amerikë. Unë njëkohësisht duhet të them që produkti i tij i fundit dhe bashkëpunimi im me të ishte i muajit prill të këtij viti dhe së bashku ne kemi formësuar një projekt i cili është unik jo vetëm në Shqipëri dhe që ka të bëjë me idenë e një qendre artistiko-kulturore dhe që dulli e pagëzoi me arti i natyrës që është ose më saktë ka filluar në vendlindjen time, që të jetë si njëri prej atyre institucioneve që të jetë jo vetëm i veçantë në fushën e artit, por i ndërthurur me historinë, arkeologjinë dhe me pjesën e turizmit. Shumë bukur, kreativ, si gjithmonë, Abdullaj. Ndërkohë, Antet Babajin e kemi parë si ligjërues dhe pjesëmarrës e përfaqësues në simpoziumin si kombëtare ashtu dhe ndërkombëtare. Cilat kanë qenë nderimet, vlerat, medaljet, çmimet që ka marrë Abdullah Tafa? Babi, të më thonë, ka marrë një medalje të artë nga Akademia e Artë Evropiane me qendër në Bruxelles dhe një medalje të platinët përsa i përket poezisë të tij. Edhe pse unë, dhe më thënë, nga ana profesionale, mund të quajmë kështu, nuk e njohë shumë mirë babajën se marrëdhënia jonë ka qenë një tjetër nivel. Pa. Me janë dashur më shumë se 20 vjetë tani ta kuptoj se kush është babaj me të vërtet. Do duhet prapë ko? Do më duhet akoma më shumë se sa më shumë. Sa më shumë kohë po kalon, aq më shumë jam duke kuptuar. Aq më shumë jam duke mësuar. Mua sidomos më kujtohet koha e gjimnazit, kur në adoleshencën time jemi duke folur për vitet 98. Po. Unë shkoja në shkollë, zgjohesha mëngjes, ishte ora 7 e mëngjesit. Shikoja babain në kuzhinë, i kishte tavolinën plot, e gjithë kuzhina plot me revista, me shkrime, me gazeta. Dhe mua realisht më pestisë, se thëmë, se e më zhuar mbjes, do të hajë bukë, do shkojnë në shkollë, a i njeri që në 7 mjesit kishë zënë gjithë kuzhinë. Në regullë, shkoja në shkollë, maroni morët e mësimit, kthesha në shtëpi dhe mund të kishë televizion 1 cm më djatës. Por ishe me orë e me orë e me orë të tëra, duke lexuar, duke shkruar, duke studiuar, dhe si tha Xhexheliti, ai ka pas një marrëdhënie jo të mirë me publikimin e veprës, sepse ka pas gjithmonë dëshirë të nxjerrë një vepër perfekte. Nuk donte të publikonte një vepër me defekte apo me defekte apo kështu dhe e donte të përsosur. E donte të përsosur dhe shumica nga jetës së tij mund ta ketë kaluar, unë jam dëshmitar aty se kam jetuar me babin gjithkohë, duke lexuar, duke shkruar. Dhe e vështirë që një person të investojë aq shumë kohë të jetës së tij në këtë drejtim. Po. Ka qenë një mungesë dëshire e Abdullahit kjo për të mos u ekspozuar dhe paksa i tërhequr nga ekspozimi apo ka ardhur si çështje kohë? Abdullahit ndoshta i shkon për shtat, ai që thot Nietzsche, larg tregut, larg bujës ndodhin gjëra të mëdha. Dakor? Po. Ka qëndruar, ka jetuar në kavaj, i mbyllur. Mbijetesa e tij ishte vetëm leximi, punimi, studimi. Ne kishim një ditë në javë një orë takimi që zgjasja 5 orë, na thonë diku një çëm 5 orë. Takut javës tjetër. Pra, merr sillte informacion dhe merrte informacion më shumë sillte natyrisht. Ishte një person sikur se thash kërcimi që krijonte
talente, krijonte poet, krijonte piktor, krijo shkoll. Ndryshe nga që bëjnë sot mediat që klonojnë shkrimtar, apo jo. Ju dini që në jo të në epoku do, jo artistët janë më të suksesëm se artistët, jo shkrimtarët janë më të suksesëm. Abdullaj nështa kishte një postulat që vonë pastaj kam menduar që nështa është i Oscar Wilde që thotë njerëzit publik janë në shumicën më të madhe njerëz mediokër, që imponohen publikut. Pra, ideja është që nuk kishte interes që të botonte, të shiste librat e tij, të fitonte me librat e tij, sikurse thua është një gjë e tmerrshme që të fitosh me librat, njësoj sikur nxjerrësh fëmijën në bonë, fitosh me punën e fëmijës, diçka e tillë. Por rëndësi ka, thoshte që unë bëj punën. Dhe e fundit, që thoshte vazhdimisht, harronte që thoshte vazhdimisht, thonte asnjë njeri i madh në të gjallë. Të mëdhenj janë të gjithë pas vdekjes. Nuk ka, thonte. Mund të jetë në veçori, mund të jetë në anomali, mund të jetë në ekscepcion, dhe në lidhje me këtë nuk kishte ndonjë respekt për Nobelin, sepse Nobeli u jepet të gjallëve, dhe po shohim që Nobeli po shpërdoret, domethënë me gjallë dhe gjallëse në mënyrën më të përçudshme. Do të thosha diçka në lidhje me Dullin. Kam parasysh që marrëdhëniet e tij kalonin për masat e Kavajës, për masat e Shqipërisë. Por komunikimi i tij vazhdonte dhe deri në kohët e fundit edhe me personalitete të ndryshme të botës që kishin lidhje me artin, me kulturën, me letërsinë, me pikturën, deri tek shkencat e arkeologjisë, te shkencat e gjuhësisë dhe deri tek ufologjia, nëse mund ta quajmë. Unë kam pasur mundësinë të bashkëbizedoj me të tilla tema. Unë duhet të them një gjë që është shumë e vërtet dhe nuk ka asnjë arsye të mos jetë e tillë. Abdullah Tafa ishte një magnet shumë i fuqishëm, sa që tërhiqte rreth tij njerëz dhe personalitete. Ai nuk rende, siç ndodh rëndom në çdo qytet të Shqipërisë, si rendin për të shkuar në Tiranë dhe për të kapur apo takuar këdo, por ati i vinin në Kavaj, dhe linin takim disa dit apo kohë më përpara, sepse bashkëbizetimi me të, komunikimi me të, ishte një dritare e madhe. Unë me modestia them që Abdullah Tafa për mua, si individ dhe si artist, ka qenë, ja kam thënë dhe në takimet e tona të përhershme, që ishte si një udhëheqës shpirtëror, se ne dim që arti është pjesë e shpirtit, nuk është llogari matematike, dhe kështu që duke qenë tillë, komunikimi jon midis artistësh, por edhe midis piktorit apo skulptorit me studiosin, dhe kështu që për mua ai ka ngelur një udhëheqës shpirtëror. Jo vetëm thjesht në komunikimet rreth artit, por ai më ka bërë që dëshiroj edhe disa si them njohuri të tjera të jetës, sepse njerëzit nuk mjaftohen me një dashuri, thonë. Dhe kështu që ai më ka futur dëshirën për të studiuar rreth gjuhës shqipe, gjuhës së pelazgëve, dëshirën për të njohur historinë e të parëve, dëshirën për të ditur më shumë rreth jashtëkohësorëve, për botët paralele, për komunikimin që kanë ato midis tyre, por dhe ndikimin që këto njohurin kanë të bëjnë me artin tim, sepse thash që arti është pjesë e shpirtit, dhe që nuk bëhet duke e para planifikuar, është një spontanitet, dhe këtë spontanitet do të avesh në shfrytëzim duke pasur parasysh një diagram shumë të gjerë. Këtë meritun ja dedikoj Abdullah Tafës. Pa, shumë bukur.
Ndërko, andet në një bashkë bisedim a ikunën motrën tuaj, më ka ngellu në mund e diçka kur tha që qenë ka e thënë që njerëzit e mëdhenjë të ngellën të tilë ndoshta pas vdekjes me veprat që do të shkruen për to. Mendoni që do të ndodhë që mbase një botim rreth jetës, veprës babaj tuaj, për atë çfarë ai ishte, do të arrini të realizoni, ndoshta edhe me miqtë e tij, për ta plotësuar siç duhet figurën Abdullajt. Si që tha Xhaxhalit në fillim të misionit, pasuria vërtet është e gjitha te dhoma e papit. Ajo është ende paprekur, për ne ai nuk është ndarë kurrë nga ne, dhe kjo është një nga arsyet pse ajo dhomë është si që ka lënë për herë të fundit. Do të hysh aty brenda që të kuptosh se sa e vogël dhe sa e madhe është bota e ti. Mund të them që ka me qindra bloqe, shënime, në fleta A4, a i shkruan të idet, mendimet, analizat, në qëfar do dhe gjëre që mund shkruan të. Gjente të letër, blok, vazhdojnë të shënon të. Por kishe edhe kodet e ti. Sepse shpesh herë janë përpjekur të digitalizoj bashkë me babin veprën e ti. Dhe është janë gjendur i realisht i magnitur ku shikoj që për një artikull babi hape 3-4 bloqe dhe thonë të këtu është analizuar kjo pjesë, këtu është analizuar kjo pjesë, pjesa tjetër është këtu, dhe kur lexoj artikullin unë duke qenë që interesat e mia kisha totalisht të fokusuar në një tjetër drejtim dhe jo në fushën e poezisë, letërsisë, dhe po dhe kisha shumë të vështirë që ta kuptoj atë gjuhë që për mu ishe para koshme dhe më dukti një shqipe shumë e thellë dhe më donë të e kohë që ta ledzoj dhe ndosh akoma se kem kuptuar pa kuptimin e vërtet atyre fjalve. Pa. Planet janë dhe dëshira male është që të nxjerrim aty ka jo vetëm 1, 2, 3, aty ka 10 vepra. Thjesht duhet të shifrojmë kodin se si babi ka shkruar ato dhe se si ai kishte dëshirë që një vepër të dilte. Babai ndërkohë ka shkruar për Ibrahim Kodrën, Kodra një univers, Krantja Ave Muzikus, një tjetër vepër, do me thonë, një tjetër libër, La Place de la Concorde, dhe kjo një libër me poezi, dhe kjo një libër me poezi, apo jo? Poezi dhe tjera. Edhe të tjera, proza dhe të tjera. Ditare, shënime. Po. Edhe, Zotë Jalit, dini ju për vlerësimet që ka marrë Abdullaj, ndërkohë për veprat që ka patur, flasë këtu më shumë ndërkomtarisht si që ta ndeti edhe në një çmim në Vermejnë, duket në Belgjikë. Unë them që ndërkomtarisht Abdullaj Tafa ka qenë më shumë i angazhuar me pikturë. Sepse a ishte arsyeja që u gjendë në Zvicër, përveç tjera, përveç situatës politike, dhe të bësh një libër për Kodrën, që konsiderohet një ndër 20 poetët piktorët më të mëjtë të shekullit të kaluar, do të thotë që dhe libri ka, libri është një kulturologji, studim i thellë për pikturën moderne dhe postmoderne. Kështu që vetë libri, besoj bjem dakord me shkëlqimin, është një manual kulturor për këtë. Unë e njoh pikturën moderne nga libri nga Kodra një univers. Çfarë mendoj se duhet bërë? Kodra është botuar në vite kur Shqipëria akoma s'ishte marrë veten, domethënë për ndaj artit. Ato që i kanë marrë kanë qenë pa kopje apo jo? Ato që i kanë marrë janë befasuar, kanë shtangur dhe kaq. Nuk besoj se ka dikush që i është marrë gjërësisht me këtë libër, se ka dhe arsye tjetër, nuk mund merret. Duhet t'jesh një specialist goxha i madh, njohës integral i artit pikturës moderne edhe më tej, nuk mund merret. Por unë mendoj që shërbimi i parë që mund bëhet, dhe ikuna e ka këtë mendim, Kodra të përkthehet në gjuhën angleze. Duhet ta njohë bota, gjuha angleze është ka sipërfaqen gjeografi më të madhe në botë. Ajkuna e bën këtë punë, por kthehet gjuhën angleze duke heqë ca pjesë që janë të kaluara, si për shembull çështja e Kosovës. Është e kaluara, ka një aspirat. Është aktuale. Mendoj që duhet ky është hapi par i botimit në gjuhën angleze ose në gjuhë tjera. Pastaj dal nga dal veprat që janë ande duhet të përkthehen. Ai ka marrë një medalj platini me një poezi. Apo jo. Veprat që janë duhet përkthehen.
Në me një poezi që nuk e mande si më të mirë. E të mendosh ishin 250. Po kështu mod, asgjëherë se merr më të mirë, jo po. Aty janë 120 poezi, mund të bëhet një tut poetike që i qëndron kohës, domethënë jashtëzakonisht mirë. E dyta, çështja e si thosh hapjes së dhomës të Tesarit, po themi kështu, që është shtëpinë tuaj. Mund të jetë edhe gjetiu, po besoj që shumica është aty. Mund të ketë edhe tjerë bloqe shënimesh, ti je i bindur, shumica është aty. Urdhë. Jo, desha të thosha, prajsa kam informacion që tek ajo dhomës ku dulli punonte, nuk është vetëm dulli. Aty është një pjesë shumë e rëndësishme e historisë dhe kulturës, jo vetëm Shqipërisë. Dulli është marrë me shumë personazhe dhe personalitete, jo vetëm të letërsisë, jo vetëm të artit, por edhe të fushave të tjera, dhe unë jam i bindur për të fakt, për mua nuk do të mjaftonin 68 vjetë aqësa jetoj Dulli për të arritur të zbulojmë se çfarë ka arritur ai njëri të mbledh të propunoj dhe të sjell. Jam gjithmonë në dilemën e faktit që a do gjej dot andeti së bashku me familjarët e tjerë, por edhe me miqtë dhe shokët, kodet e duhura për të deshifruar mesazhet, për të deshifruar atë çfarë ai ka shkruar në funksion të kulturës kombëtare. Për mua Dulli ishte një patriot, ishte një, për mua ishte elitar, sepse që të merresh edhe me studimin e artit modern, postmodern, do të thotë që të kesh parametrat superiore, sipërore, sepse i tillë është arti abstrakt dhe arti modern. Ne dëgjojmë shpeshherë në mediat e Tiranës që kritik të cilët janë të vetë shpallur, apo janë të vetmit, apo ata ndodhen, mund të flasin për veprat të realizmit socialist, apo për gjëra kanë bëjnë me artin realist, dhe aty nuk i gjindot fjalët e duhura për ta bërë atë vepër për balë shikuesit interesante, apo për ta bërë me jetë, dhe me Dullin ndodhë dhe kreten e kundërta, që me një vepër e cila ishte pothuajse pa deshifrueshme nga ana vizuale, të bënde interpretimin dhe të bënde që ti ta dëshiroje atë vepër, dhe të bënte që të lundroje brenda saj. Sepse të tilla vepra duan artistë të mëdhenj, duan studiues të mëdhenj që kanë një background dhe për masa jo jashtë normales, sepse njerëzit normal bëjnë gjëra të zakonshme. Kto hyn tek gjëra të zakonshme. Pra, një njeri i tillë duhet të dijë dhe të ketë informacion dhe kulturë, por ai nuk ishte i tillë, ishte studiues i shumë prej shkencave të cilat sot në media tona janë publike, dhe plus edhe studimeve të mëdhaja, plus edhe kontakteve që kishte me organizata dhe me institute, dhe unë duhet të përmend një gjë që mbas edhe andeti e di, por edhe profesori mund ta di, që Dulli kohët e fundit ishte i ftuar në Amerikë nga institut për studime pelazgjike, dhe kjo ftesë ishte personale. Do thotë, jo e varur nga institucionet shtetërore, se po të ishe pra ta, do këshin qërë një tjetër që do dukush ati do nëzirë të gjoksin, Dulli nuk ishe nga ta. Pra Dulli, do shkondën e akademik. Ishte i ftuar, i përzgjedhur, për të marrë pjesë në këto seanca studimore, shkencore, të cilat ishin të përmasave madhore, sepse Amerikanë në përgjithësi, si shmë thosht ai, nuk i bëjnë gjërat sot për nesër, po i bëjnë për perspektivën. Shumë më përpara se sa ato do duhet të arrijmë suksesin. Po. Dhe kështu që për mua ky parametër jo të gjithë e dinë, dhe ky fakt më bën që të them po, Dulli ka shumë gjëra brenda tek ajo dhomës që nuk i përkasin vetëm atij. As familjes. Pra do t'i them andetit të jetë i vetëdijshëm, sepse aty nuk është një thesar me monedha të arta, por është një thesar i përmasave të tjera që smatet me monedha, as me kartë monedha, as me brizulik, kështu që ti je i vetëdijshëm për të fakt dhe shpresoj që të gjesh kodet e duhura dhe të gjejmë kodet e duhura për të arritur të bëjmë atë që duhet bërë për një personalitet të tillë. Pra ne sot nuk flasim për një personazh. Po. Ne flasim për një personalitet që kalon për masat kombëtare
unë duhet i përgëzoj ju si televizion, sepse sot me të emision keni marrë për masa kombëtare dhe ndërkombëtare. Po bëni emisionin e parë për një personalitet. Ai nuk po të ishte gjallë, nuk do ta pranonte. Ishte shumë modest dhe modestia e tij i kalonte për masat e normales. E konfirmoj këtë që do të them një detaj që ka lidhur me një pjesë të rëndësishme të togave shqiptare në 28 dhjetor djali Visazhidit i Gjorgj Kurdiq. Kemi qenë bashkë? Po, bashkë. Bashkë. Kemi takuar Abdullajin në Vareza, është herë e parë që ta Abdullaj gjithë fjallë, kam thënë tutë. Po për respekt edhe të emisionit. Edhe kemi qëndruar sa kohë, sepse shkuam pak para. Ishte i dhimje madhe, ishte ditë eftohet, apo ja. I Visarin e kishin mik vjetë, që nga kohë e studet liku, binda nga Shkodra, flinë në lomën tonë. Kishim debate, natyrisht, kështu. E kishte i vlerësim shumë madhë për Abdullajin, natyrisht edhe për mu. Edhe vjen Agim Vinca. Agim Vinca është nga personalitetet e rëndësishme të kulturës në Kosovë dhe Maqedoni, është poet, është personalitet, edhe në takon. Unë nuk ishte takuar, më foli me emër, pastaj i tha Abdullasi, i tha. E pyti, se kishim kohë, shkëlqim, gjë e gjatë. Çfarë po bën, si po ndihesh, si është Sadia, si janë fëmija, që e të botë ashti, në momentin s'ke dalë fare në Kosovë, se shkon të në Kosovë, natyrisht. Pa tjetër, pa. Edhe, kam qenë bashkë me Enver Kushi, që ose njëti, edhe Yll Gjaferi. Masi unë damë, a ishte bashkë me grunë, do ikte në Kosovë për vitin e ri, kërkoj lejë që të përshëndetet pak pare, sepse ishte një miki Visarit, Agim Vinca, dhirë që është një miki ti. Edhe ne, dulli e shoqëroj pak, a bërë i përshtypje, tre metë më kështu, dhe më thënë. Ai loj interesimi në detaje, ishte një vlerësim, i ma. Kemi qenë bashkë, në është apur rëgove, ishim bashkë. Po. Vlerësim, edhe duke, i ka i duke thënë, Abdullah, në dilta, se është u bo kopa dalë. Po. Dulli ishte etik, dhe më thënë, i përpikt, dashamirës, një human, i paparë, të mendoj gjithë Sadia si mjegu humane, ka përfitur shumë, natyrisht. Përfitimi ishtë ndërsjellë, të. Po. Ishte një... Vdekja Abdullajit i gjetit pa përgatitur edhe shumë miq të ti, po kështu edhe personazhet të cilët e kanë njohur, apo e kanë takuar në jetë, ndaj pas ndarjes ti nga jeta parakoshme, le të themi dhe shumë të shpejt, kanë shkruar për të në lidhje me cilësitë që ka pasur Abdullaj, ndërkohë familja juaj ka patur një takim edhe me shkrimtarin e mirënjohur Ismail Kadare, apo jo? Po. Dhe cilat kanë qenë mesazhet që janë përcjell për Abdullajin në këtë takim andet? Unë nuk kam qenë i pranishëm po. Në atë takim, por njohjet e tyre datonin shumë kohë më përpara. Në vitin 75. Qofse më. Po. Do të thonë miqësorin kuptimin e kafenes, po. Ju them unë po. E xhirove në rrugë. Bënd të përshtypje se gjithë kohën fiste Abdullaj, më pak fiste Kadare, ishte abiqme. Ishte një keqardje madhe, si që mu përcol nga zonja Abdullaj. Po, edhe e vërësën e masë. Nështë Ismail ishte pak i vështirë për të komunikuar, për të bërë vlerësime publike. S'po them të që ka i problem në vlerësimin e personaliteteve. Abdullaj në vërësën e masë. Nuk po them epitetimet. Edhe më bjenë mirë që bas kësaj që kanë. E ka marrë vesh, domethënë, edhe ka kërkuar bëj takimin e familjes. Po. E vlerësonte sikurse po vlerësojmë këtu ose si vlerësojnë shumë të tjerë që i kanë njohur shkrimtim. Vërtet kështu. Zoti Alit, mendoni që në filozofinë e jetës së Abdullajit tash më shumë ne shikojmë edhe në të gjithë veprat që ai ka shkruar, ka patur edhe një, le të themi, një parandjenjë ose një përshkrim të fundit të jetës. Ju duket kështu? Atëherë. Çdo krijues ndryshon nga jo kryusi, sepse kufiri midis jetës dhe degjes është letësisht i kapërcyeshëm. Kryusi kalon nga degja, vjen te jeta, jo kryusi po kaloj atë, nuk thërë. Pra, degja është një koncept, është një nocion, dhe thënë, i pa qenë, është një vijë imaginare. Kështu që unë mendoj që kryusit e vërtet, din ka shkrimtarë, dhe më thënë që janë marë gjithë kohën me këtë punë, për shumë,
romani i Gogolit, Shpirtat të dekura, është një botë dekurish. S'po shkojmë te ferri, që ka paraqitur dekur si njerëz djallë. Pra, për shkrimtarin nuk është problem kjo vindarse, shkon dhe vjen, shkon dhe vjen, dhe pastaj ka një shkuar që është pjesa fizike, po si shkrimtar nuk është problem. Abdullaj ka një poezi që quhet Mali i Robit. Mali i Robit, pra, është një vend gjeografik afër Kavajës, që do thotë Mali i Slavit. Poezia ka një trivargësh, unë quhem Abdul Ustafus, pra e bën latinisht, apo ja, lindur në vitin X, jetuar në vitin në Y, e vdekur në Z. Pra, sikur se s'ka dhëna për lindjen, s'ka dhëna për vdekjen. Po më poshto, koncepti është ky. Thot, mali nuk mund të, mali thot, është i madh, edhe ka një avantazh që mund të bëhet në shkallë zvoglimi. Mund zvoglohet, si zvoglohet territori në një harë. Kurse e keqja, pra pjesa e robit, nuk ka shkallë zvoglimi. Kjo është thelbi. Pra e mira, e madhja, ka, duke qenë se është e madhe, nuk perceptohet, hidhet hartë në një shkallë zvoglimi. E keqja nuk ka shkallë zvoglimi. Robëria nuk ka shkallë zvoglimi. Prandaj thot, miq o miq. Dëmni dy pika lot. Kur unë të jem në varr. Shikojnë me kujtës është një poezi që nuk është çështje parandjeje. Unë kam shkruar për vdekjen. Nazmir Oli ka një poezi vetëm vdekja është e përsosur. Apo jo? Ajo është e përsosur. Është për te, nuk ka, s'ka limite për te vdekjes. Por nuk është çështje parandjeje. Ah. Ka një, më falë, ka një kapitull në librin Place de la Concorde. Ars longa, që vjen pastaj shpreha latine vita brevis. Do më thonë, arti është i gjatë, jetë është e shkurtër. Por, e çuditës më është që titulli i kapitullit poetik është Ars longa. Pra, arti është i gjatë. Kështu që jetë është për të. Edhe tjerë që kanë jetuar 100 vjetë, pra, përsu me pëtonë jetë për shkruar, për shkruar. Kështu që letësia transmetohet breza, breza të qenë te, s'mund tjetë një akt i vetëm individual, është një akt kolektiv botëror. Pandet. A i nuk vuan të nga kompleksi ndajës me edhe. Dhe nuk besoj që e ka parë ndjerë. A i thjesht nuk e kishtë këte kompleks. A i me ndonë të që njëriju vazhdo në përjetësi dhe kur e kanë pyetur, i kanë thënë atë në kangel, kur ka qenë pak i smurë, nuk të kangel pak pishman që e marë me gjysmën e botës dhe ke lënë veprën të ndët pabutuar, më tha jo, e thash si jo. Nuk tha, unë se kam veprën e pabutuar, tha veprë ime është e gjithë aty, tha. Edhe drejtoj me gishtat dhe tha, do jesh ti dhe i kuma që... Do të realizoni në pak fjallë është... Ju shpresë shumë njohës dhe figurës Abdullah Tafo, si që përkufizuat ju këti personaliteti, do t'ju mungoj? Që shë vërteta, unë e ndjeje munges në ti, e ndjeva që në momentin kur më telefonuan që ishte pa qef, a i njeri në mënyrë shumë që diqme depërtonte tek njerëzit, të artistët, dhe kështu ka depërtuar e tek unë, thelësisht në qenjen time. Pra një pjesë e tij është tek unë. Profesori e tha para pak minutash që Abdullah Tafa kishte miq të shumtë dhe kur uleshin për një kafe, iknin 5 orë. Dhe të mendosh që në 5 orë ngrihesh dhe thua për çfarë bëm dhe çfarë folëm, në më për një njëri tjetër që sësh në atë biseda apo në të tryez, thot këta si janë mirë, nuk përbëjnë në një gjë interesante. Por, në vetë vetë ato biseda ishin pa fundme për kulturën e gjerë që gëzon të këj personalitet, për ato energji që në abderthe me shumicë, me ato ide, me ato, si ta them, objektivat reja që na përcaktonte, na ndimonte, na frymëzonte.
Dhe në bisedën e fundit që kam bërë me të në 14 prill të këtij viti, ishte biseda e fundit dhe takimi i fundit që kemi bërë së bashku, ndonjë pothuajse kaq orë, ai vinte pas një gripi të gjatë që pas sipas rezultateve të fundit nuk ishte një grip, por ishte më shumë. Dhe besoj që në atë bisedë sikur edhe Zoti, sepse shpeshet ne jemi qenë aq të vogla sa që nuk majmë dot për masa apo staturë që të para planifikojmë gjithçka. Zoti besoi më bëri takimin e fundit me të, por në atë bisedë ne kemi folur për shumë gjëra të cilat nuk janë pas një viti, pas dy, por janë edhe mbas 30-40 vjetësh. Nuk e di pse ndodhin këto gjëra, por janë ca gjëra që nuk varen shumë nga ne njerëzit e vdekshëm. Por janë të hyrje të sistemeve të tjera, të cilat Abdullah i besonte. Ai kuptonte shumë mirë botë paralele, dinte, i shpjegonte ato. Dhe në komunikimet që bënte me artistë, me njerëz, ai dinte, ndoshta kishte atë aftësinë për të depërtuar, por për ta njohur personazhin, për të kuptuar ku ai e kishte atë kodin e vet, dhe mund të them që Abdullah Tafa më ka gjetur kodet, të cilat arriti t'i vinte në lëvizje. Kodet e mia. Shpresoj të ketë gjetur dhe kodet e tjerëve që tu ketë shërbyer. Pra, me pak fjalë unë do të them që Abdullah Tafa jeton midis nesh, jo vetëm në trojet e Shqipërisë sotme, po trojet e Shqipërisë etnike, jo vetëm në to troje, por edhe në arenën ndërkombëtare, në komunikimet që ka pasur me artistë dhe personalitete botërore, dhe që vepra e tij është ajo që do të bëj që Abdullah Tafa pas asaj heshtje kaq vjeçare që me modesti është larguar publikimit apo botimeve, besoj se tani do flasin të tjerë për Abdullah Tafën. Ai ka folur për shumë personazhe dhe personalitete, tashmë ka ardhur koha kur t'i kthejnë borxhin. Po. Faleminderit zoti Shkëlqim. Ju si mendoni, zoti Alit, ju e thatë që me ikjen e Abdullahit një pjesë pak a shumë e juaja sikur nuk ecën, sikur nuk është më. Kjo mungesë do ndjehet? Unë nuk kaloj edhe në tonë fatale. Unë them që nuk do ta ndesh më modelin e tij. Gjithë atje. Këtë e kam situash e kam po e parajykoj. Nuk besoj të takoj Abdullah Tafën, modelin e tij më sa. Humbja natyrisht është e madhe, deri në kufit të pabesueshme. Nuk kam pas dhe njerëz të afërt që kam vdekur, por me kalimin e kohës secili ka zënë vend në vet. Kurse kontaktet me Abdullahin janë përhershme. Është një gjë që flet vazhdimisht në vesh, një zë, një model, një shkollë shëtitse, një akademi që lëvizte nga Kavaja, në Durrës, në Fier, në Kosovë, Gjetiu, edhe pjesë e kësaj shkolle janë shumë njerëz. Një pjesë e kanë deklaruar, një pjesë se din, domethënë, një shkollë e rëndësishme. Unë them që sidomos në krijimtarinë letrare, Abdullah Tafa është në një shumicë librash bashkautor. Bile më shumë se kaq. Po ishte modest, si qesh modest çdo fistik. Fistniku i letrave shqiptare. Ishte ai. Shumë e bukur. Dhe në fakt të nderuar të rishikues, të flasësh për këtë personalitet, për Abdullah Tafën, nuk do të mjafton të një emision, miqtë e tij e njohin shumë mirë. Do donin të flisnin shumë në fakt, por kaq janë minuta që na ofron edhe emisioni televiziv që ne transmetojmë. Zoti Alit, ishte shumë kënaqësi që morëm për jush të gjithë mendimet që kishit për zotin Abdullah Tafa dhe për mua personalisht. Një pjesë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit që na ftove. Andet, faleminderit që ishit në këtë emision dhe ndam diçka në lidhje me babain tuaj për sa i përket jetës dhe veprës tij. Faleminderit që mundsuat. Zoti Shkëlqim, shumë faleminderit për pranimin tuaj në këtë emision. Faleminderit ju. Kështu pra të nderuar të rishikues, kemi ardhur në fund të këtij emisioni, folëm për Abdullah Tafën, nuk tham gjithçka, por tham shumë çka. Faleminderit që na ndoqët bashkë në pamje.